Po, përgjigjen që i dha Zoti Kurti Ramës kur Rama propozoi asociacionin, po themi draft statutin e asociacionit komunave sërbe, Gjermanisë dhe Francës, i tha, është e mira që këtë draft statut, kur të takohesh me Aleksandar Vučić, t'ia propozosh për shqiptarët e Serbisë. Si e gjykoni ju? Natyrisht kjo është disi i vjen shikuar nga jashtë kufiri si një lloj paternalizmi, sepse Raman nuk e ka angazhuar askush për ta krijuar një asociacion e para, e dyta ekspertët që janë marrë me atë status nuk janë ekspertë të kushtetutës së Kosovës. Dhe vinë përsëri mund të vinë në përplasje me kushtetutën dhe të mos jetë një zgjidhje. Mirë po si do qoftë, unë prapë do ta konsideroja si qëndrim pozitiv, sepse qeveria e Kosovës së paku, meqenëse se amerikanët po thonë kjo duhet të krijohet, është firmosur, kjo duhet të ndërtohet, sepse kanë firmosur dy qeverit e Kosovës dhe nuk mund të vijë qeveria e tretë dhe thashtë të anulloj atë, atëherë është dashur së paku të ofrojë një asociacion si të Kroacisë. Meqenëse për serbët në Kroaci është në rregull, le ta bëjnë edhe në Kosovë, sepse edhe mosdhënia një fitore ndaj serbëve në Kosovën e Veriut do të ishte një pamundësim i integrimit të tyre. Se këtu janë dy pozita, që Kurti përpiqet të fitojë ndaj Vučićit, Vučići ndaj Kurtit, dhe kështu që janë barrikaduar që të dy dhe asnjëri nuk e bën një hap fare. Dhe derisa Beogradi të vendosë se çfarë bëjnë serbët në Kosovë, atëherë është populli serb do të jetë në një gjendje të vështirë, edhe po ushqen vazhdimisht nga shtypi i Beogradit nga media se qeveria e Kosovës po përgatit dëbimin e tyre. Ajo që është irrituese është se Perëndimi nuk po vërejnë këtë fjalor ose nuk po mirret kundër të veproj diçka kundër qeverisë serbe, sepse fjalori që është atje është fjalori i Serbisë Miloševićit. Media serbe, si raportojnë për shqiptarët, me ofendime, janë ato të kohës i Miloševićit. Dhe për të pasur një zgjidhje me një njeri, me një ultranacionalist, është e njëjta sikur të bëhet një zgjidhje, një konflikti me një ministër të Hitlerit. Është e pamundur me Vučićin, sepse Vučići është një ultranacionalist. Atë që e përmendëm në fillim se ka dërguar djalin në ditën e një festi të krishtere, e dërgon në Kosovë, duke shpresuar se do të ndodhë diçka, ai ka qenë vetëm një karrim aty. Faktikisht, kjo ishte një provokim tepër i masë, si kur ti ndodhte diçka aty djali në Kosovë, faktikisht mund të vinte deri te një shpërthim i një lufte. E ky qëndrim jo korrekt i Perëndimit ishte se asnjëri nuk doli dhe ti atë rreq vërejtjen Vučićit dhe ti drejtohet me fjalët si është e mundur në këtë gjendje të tensionuar të veproni në këtë mënyrë. Problemi në Ballkan sot për sot është se lutjet që i bëhen qeverisë sërbe, tash 10 vite, koncesionet që i bëhen, e kanë rehabilituar politikën sërbe agresive të Miloševićit, e kanë rehabilituar dhe po përpiqen tash që në një farë mënyrë duke i dhënë diçka nga Kosova, ta kthejnë atë nga Europa. Mirë po mendimi im është ky. Vučići nuk kthehet nga Europa, për arsye se edhe Amerika, për arsye se do ta humbte Kinën, do të hopte Rusin, do të hopte Indin. Janë disa shtete që kanë, do më thënë, një ndikim të madhë në Këshillin e Sigurimit. Dhe vullneti popullit sërb nuk është që ti bashkangjitet Evropës. Populli sërb është helmuar te për shumë, a që është një gjendje toksike edhe një gjendje nacionaliste te për rrezikshme. Mirë po, neve kjo nuk në nderon. Kurti, së paku, ata kryetarë të bashkive duhet i largonte nga ato, për targat nuk duhet të lidhej aq ashpër me rëndësi të gjendet në zgjedhje, sepse interesi i Ballkanit është që të orientohet drejt Perëndimit dhe të integrohet të gjithë së bashku. Rama do të ishte mirë që më tepër të jetë një avokat i Kurtit, se sa të bëhet vetëm avokat i Vučićit.